Ka kaluar më shumë se 45 minuta nga mesnata dhe në këtë moment është larguar nga stadiumi Lori Boriqi presidenti i Federatës Shqiptare të Futbollit Armand Duka. Pikërisht në këtë tavolinë, presidenti i Federatës Shqiptare të Futbollit ka qëndruar për më se 2 orë me ish trajnerin e Napolit dhe të Lazios dhe disa skuadrave tjera të Serie A Edi Reja. Ja se çfarë thotë ai ekskluzivisht për Top Channel më njëherë pas këtij takimi. Zoti Reja, si ju duk ndeshja? Ka qenë një ndeshje mirë për Shqipërinë, për rreth 15 minuta më pas skuadra pati vështirësi, nuk pati konkluzion të rasteve. Cila është arsyeja vizitës tuaj në Shqipëri? Unë kam ardhur të shoh lojtar sepse punoj për shoqëri të ndryshme italiane. Për këtë arsye jam gjithmonë në lëvizje. A do të pranoni një kontratë? Jo, nuk flas për këtë.